Një 15 vjeçar humbi jetën dhe bashkëmoshatari i tij u plagos pas një sherri me styre në qytetin e Shkodrës. Ngjarja e rënë ndodhi mbrëmjen e së hënës në zonën e fermentimit në lagjen Skanderbeg të Shkodrës, ku një 15 vjeçar pas një sherri për rrethana ende të paqarta u godit me fik në zemër nga bashkëmoshatari i tij Klodian Kolbulçaj. Emiliano Gjoni u dërgua me urgjencë në Spitalin Rajonal të Shkodrës, ku për shkak të plagëve të marra ndoroi jetë. Me njëherë pas sherrit, autori dyshuar i vrasjes, Klodian Kolbulçaj, u largua nga vendngjarja ndërsa policia e Shkodrës sekuestroi kamerat e sigurisë në bizneset e zonës, me anë të cilave bëri të mundur identifikimin e autorit, që u kap disa orë pas ngjarjes. Edhe ai ishte i plagosur lehtë me thikë në supë, por ndodhet jashtë rrezikut për jetën. 15 vjeçari u shoqërua në komisariat, ku përpara grupit hetimor ka deklaruar se me Emiliano Gjonin ishin fëmijë dhe shok shkolle. Ai tha se kishte qelluar për vetëmbrojtje, pasi sipas tij ka qenë viktima ai që e ka sulmuar i pari. Gjatë kqyres së vendit të ngjarjes, policia gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale armën e ftohtë, e cila u përdor gjatë sherrit mes dy 15 vjeçarëve, ndërsa dyshohet se konflikti mes tyre mund të ketë nisur më herët, pasi adoleshentët frekuentonin edhe të njëjtën shkollë.